Shiko, lidhur me pyetjen e parë, lidhur me trysninë apo presionin nga jashtë. Tashi, në Shqipëri është bërë kjo reforma në drejtësi që është mbështetur fuqimisht nga Bruxelles dhe nga Washingtoni. Personalisht, unë kam qenë kritik ndaj kësaj reforme dhe kam thënë publikisht qysh atëherë kur po diskutohej dhe kur u miratua në parlament. Por qëllimi kryesor i kësaj reforme ka qenë që u bë me një ndërhyrje drastike në kushtetut, ishte rritja e besimit publik ndaj institucioneve të pushtetit gjyqësor, e para dhe mos ndërhyrja e pushtetit politik ndaj pushtetit gjyqësor. Tashi, ndërkohë që ne po flasim pra që pushteti politik nuk mund të ndërhyjë në një çështje gjyqësore ndaj pushtetit gjyqësor, atëherë kjo trysni që diplomacia greke me në krye zotin Dendias ka marrë këtë fushat të jashtëzakonshme deri po themi në Afrikën e Jugut, po e themi me ironik të gjë. Mos vallë zotin Dendias po mendon që Brukseli apo Washingtoni do të bëjnë trysni ndaj Tiranës në mënyrë që Tirana të ndërhyjë në çështje gjyqësore, pra ndërkohë që politikës shqiptare ndalohet të ndërhyjë në një çështje gjyqësore me kushtetut dhe me reformën juridike se duhet të ndërhyjë për këtë rast atë. Vetë Bruxelles dhe Washingtoni. Vetë këta tash do të ndërhyjnë në një proces gjyqësor në Shqipëri, pra a mund të qëndrojë kjo gjë? Unë mendoj që kjo nuk mund të realizohet sepse kjo do të kundërshtonë vetë premisën e kësaj reforme të nisur nga këto dy aleatë fuqishëm të mbështetur nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet Bashkuara. Pra shanset për një trysti të këtyre dy palëve në një çështje gjyqësore në tim, për mendimin tim janë zero, sepse do të përmbysë gjithë premisën dhe gjithë parimet dhe gjithë narrativën e drejtanishme për reformën në drejtësi. Sa i takon asaj palës, asaj pyetjes së dytë tuaj janë lidhur me aktivitetin helenizues në Himarë. Aktivitetet helenizues, unë kam pasur rjedha jetës e ka sjell edhe ngjarje në mënyrë të tillë që un kam bërë 2 vjet ushtri në Himarë në repartin e Gjenjos 3205 në Palermo dhe njoh shumë mirë atë përbërjen, si themi, etnike, po përdorim këtë term, apo përbërjen shoqërore të gjithë asaj zonës atje që nga Palasa, Iliasi, Dhërmiu, Himara Fshat, Himara Qytet, apo Piluri, apo Qeparoj, apo Borshi, apo Fterra, apo Çora e tjera tjera. Pra kjo një zonë është zona e bregut, pra quhet si që quajmë ne, krahina e bregut, bregu i Laboris, bregu i Arbëris, si që përmënda për Lum Gjufi në veprën e ti madhore, Arbëri dhe Jonit, është Arbëria e Jugut, ato Arbërit e shumë të kurveleshit Laboris që kishin bregun.